Ok, parashikimi i javës për shenjën e ujorit përmes letrave të orakullit zodiakal, zodiak oracle, për ju ujori dashur vin transformimi i madh në jetën tuaj. Pra buni gati të transformoheni, si të hysh, të zhytesh në skutat më të thella të psiqikës tuaj, të përballeni me problematika që datojnë goxha në kohë, por që ju dhan frik, pasiguri, angst. Dhe tani të merrni shumë vendime të rëndësishme për sa i përket vetes tuaj. Unë them se brenda kësaj jave do të gjeni guximin të përballeni pra me çfarëdo lloj gjëje që duhet përballur, me çfarëdo lloj gjëje që ju jep frikë, pasiguri, që lidhet me të kaluarën tuaj, që nuk ka gjetur zgjidhje ende, që mendoni se ju kanë mashtruar, se mendoni se ju kanë bërë keq, por që me sa duket gjeni forcën dhe kurajon që t'i lidhni gjitha këto gjëra pas dhe të shikoni se çfarë është më e mira për ju, dhe se këto gjëra nuk do të bëjnë pengesë për të ardhmen tuaj. Pra kjo javë ju ndihmon dhe ju shërben pikërisht për këtë gjë, por përsa i përket aspektit financiar, sjell plot fitime, përfitime nga burime që normalisht nuk janë dhe aq të dukshme ose nuk duhet të jenë të dukshme, por që normalisht ju sjellin me të vërtet, ju sjellin goxha fitim dhe ju sjellin goxha sukses. Atëherë përsa i përket fitimeve, ok, këtu jemi në rregull. Përsa i përket gjërave të tjera, bëhuni gati të përballeni me situata vërtet transformuese në jetën tuaj, sidomos nëse këto i përkasin të kaluarës dhe kthehen tani përsëri në jetën tuaj për të parë se çfarë ka mbetur apo nëse mundet diçka të transformohet, të ndryshojë në mënyrë që ti shikoni ëndrat tuaja të realizuara edhe ju, nëse jo pastaj vendosni që këtu e mbyllni përfundimisht, nuk lejoni më që asgjë së kaluarës ju preti më në të ardhmen tuaj, pra jepni i vini pik, njëherë mirë fjalisë së shkuarës, dhe pastaj vazhdoni me çfarëdo lloj gjëje që mendoni se është e ardhmja juaj. Kujdes për sa i përket punës, kujdes për sa i përket ambientit të punës, sepse ka shumë mundësi që nëse keni vepruar keq ose nëse keni bërë një gabim në të kaluarën, atëherë kjo gjithëri shfaqet dhe kërkon me të vërtetë zgjidhje. Kujdesi ashtu me shëndetin, sepse mund të vuani nga dhimbjet e kokës, mund të taposoni nga aksidente ose nga nxitimi, por që di të them se sido që ta bëjmë vetëm një mbeten dy letra që tregojnë transformim, por dhe veprim, pra transformim, sepse e ardhmja e shkuara në aferet dhe kërkon që të zgjidhim shumë gjëra në lidhje me të, por edhe ndryshime për sa i përket të ardhmes, për gjërat tona, për ëndrat tona, për aspirata tona, për çfarëdo lloj gjëje që është e jona, ju thash bëni kujdes me çështje jo ekonomike, po me çështje punës, sidomos se diçka ka ndodhur e gabuar në të kaluarën dhe keni haruar, si çështje do rikthehet përsëri, do vjet përsëri pra në fokusin tuaj dhe në qendrën e vëmendjes tuaj, kërkon zgjidhje, uroj mos të keni vepruar rënd, sepse normalisht pastaj që edhe pastoja do të jenë të rënda, por do ju bëhet një mësim shumë i mirë për sa i përket armës dhe do mësoni që të mos jepeni kaq shumë për të tjerët, por të fokusoheni më tepër ëndrat tuaja dhe aspiratat tuaja për të jeni pak më tepër egocentrik se sa altruist, sepse me sa duket ai altruizmi mund të ketë marrë edhe më qafë deri më sot. Okej. Okay? Pra them se do bëni sqarime shumë të rëndësishme, keni përballje shumë të rëndësishme që ju presin me të kaluarën, me çfarëdo lloj gjëje që e zvaritët dhe zvaritët, apo nuk e di, në padijen tuaj, le të më zhvilluar qikë si tepër, ka momenti tani që të veproni për atë që ka është më e mirë për të ardhmen tuaj dhe për ëndrat tuaj, aspirata tuaja.